This is the result of many, many hours, many difficult discussions. Vdekësha unë për ty dhe për Zotin Basha. Varfëria po shtohet, ndërsa përgjigja qeverisë është ndaj më shumë lek taksa paguzo shqiptar për një grusht klientësh të saj. Gjatë 24 orëve të fundit, qëndrimi ndërkombëtarëve ndaj qeverisë së Edi Ramës ka ndryshuar krejtësisht. Nuk ka më deklarata ku pagëzohet qeveria dhe as vlerësime për reforma që realisht nuk janë realizuar kurrë nga rilindja. Dje edhe sot, establishmenti i rilindjes është vënë në një bombardim ndërkombëtar ku i kërkohet në mënyrë të qartë respektimi parimeve bazë të demokracisë. Ndërhyrjet e Partisë Socialiste për ndryshimin e njëanshëm të kushtetutës dhe loja pist me listat e hapura që po mbyllen ka sjell edhe humbjen e durimit. Fillimisht, ishte ambasadori e Shteteve të Bashkuara në Tiranë Yuri Kim, e cila në një reagim jo të zakont, u drejtoi palëve që të respektonin marrëveshjen e 5 qershorit për reformën zgjedhore. Kim tha se është në nderin e atyre që kanë firmosur që ta respektojnë atë. Deklarata që dukej se godiste të dy palët, opozitën dhe qeverinë, në fakt ishte shuplak vetëm për qeverinë. E ndërkohë kryeministri Edi Rama është ai që shkeli marrëveshjen e 5 qershorit dhe ai po kërkon miratimin pa konsensus të kodit zgjedhor. Pas Yuri Kim, ishte ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë që me të njëjtën gjuhë të ashpër i kërkoi qeverisë që të respektonte marrëveshjen e firmosur bashkë me opozitën reale të vendit. Qëndrimi diplomatik të Bashkimit Evropian që realisht gjithmonë ka qenë i kursyer në kritika ndaj qeverisë ishte një sinjal se presioni në Bruksel është rritur dhe Komisioni Evropian dhe Parlamenti Evropian nuk mund të mbyllin sytë për atë që po ndodh me masakrën ligjore në Tiranë. Pas Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian, Partitë Popullore Evropiane që sot drejton shumicën e partive në vendet e BE-s, dolën një deklaratë të pazakontë. PPE i kërkonte Edi Ramës të mos bënte ndryshime të njëanshme ligjore dhe që reforma zgjedhore të jetë vetëm sipas rekomandimeve të OSBE ODIR. Deklarata e PPE ishte edhe një ironi të fortë ndaj kryeministrit Edi Rama, që edhe një herazi është drejtues i radhës i OSBE-s. Diskutimi për Shqipërinë në PPE u zhvillua në të njëjtën rendite, ku u fol për vjedhjet e zgjedhjeve në Bielorusi Rusi dhe problemet me regjimin autoritarist të Aleksandr Lukashenkos. Mesazhi është i qartë. Për shumicën e qeverive që drejtohen sot nga Bashkimi Evropian, Edi Rama është në të njëjtin klub me liderët e tiparet diktatoriale. Sot David Leka, raporteri i Shqipërisë në PE, ka shprehur shqetësimin për acarimin e krizës politike në Shqipëri dhe votimet e njëanshme të Partisë Socialiste. Ndërkohë Lega paralajmëroi efektet e dëmshme që do të sjellë në procesin e integrimit të Bashkimit Evropian kalimi i kodit zgjedhor pa konsensus, ndërsa kritikon dhe votimet e njëanshme të Partisë Socialiste për ndryshimin e kushtetutës. Dëmi që po bëjmë ndërhyrjet e njëanshme të Edi Ramës nuk është vetëm shkatërimi i kodit zgjedhor, por dhe goditja finale që po jep procesit të integrimit në BE. Pas shuplakës së PPE sot ka ardhur dhe një mesazh i qartë nga Berlini zyrtar. Nënkryetari i grupit parlamentar CDU-CSU, Johan David van de Ful, në një intervistë për Deutsche Welle, kërkon nga Edi Rama dhe qeveria që çdo ndryshim për godin zgjedhor ta bëjnë vetëm sipas miratimit të OSBE ODIR. Ky qëndrim është thelbi i debatit të fundit mes Partisë Socialiste dhe Opozitës Reale. Partia Demokratike dhe ajo Lëvizje Socialiste për Integrim kërkojnë që çështje si ajo e hapjes së listave dhe ndryshimi i kushtetutës të votohet në kuvend, vetëm pasi të jenë shprehur institucione ndërkombëtare që japin vlerësime për ligjet zgjedhore. E në këtë pikë, Edi Rama nuk pranon dhe po tenton të kalojë ndryshime siç ka vendosur me kokën e tij. Në historinë e viteve të fundit, asnjë qeveri e majtë apo e djathtë nuk është vendosur kurrë në një bombardim të tillë. Deklaratat e SBE-s dhe posaçërisht nga Gjermania tregojnë vetëm një pjesë të tensionit që aktet e Edi Ramës kanë shkaktuar tek partnerët ndërkombëtar. Situata është shumë kritike, sesa ajo që thuhet në publik. Për fat të keq, rilindja po shkëput çdo raport normal me partnerët tanë dhe aktet e saj antiligjore janë kthyer në një rrezik kombëtar.